Banorët e zonës thonë që prej mes e 40 vjetësh nuk kanë njohur infrastrukturë rrugore. Pse keni përsëritur pikërisht të rrugë për krahas rrugëve të tjera dhe sa do të ndihmojë ata? Kjo është më se e vërtet në fakt, ka qenë ndofta një nga plagët ose një nga gangrenat shumë vjeçare që ne kemi gjetur në moment që kemi ardhur në krye të bashkisë, dhe rruga e Kallmit Madh dhe e Kallmit Vogël dhe lidhja e dy fshatrave me rrugën kryesore ose me autostradën ka qenë një nga objektivat tona dhe mua më vjen shumë mirë, jam shumë i kënaqur sot që ne jemi duke mbajtur këtë premtim, jemi duke realizuar këtë objektiv dhe siç e shikoni dhe vetë, kjo rrugë e cila po bëhet me standarde të pranueshme si rrugë rurale, jo vetëm që do të përmirësojë ndjeshën, cilësinë e jetës së gjithë tyre banorëve, por ajo që është më e rëndësishmja do t'i shërbejë edhe zhvillimit bujqësor në gjithë të zonë. Mos të harrojmë që këtu jemi një nga zonat më të mira të bashkisë, me njerëz të mrekullueshëm, me njerëz punëtor, që gjithë jetën e vet ja kanë kushtuar bujqësisë. Në gjithë këto vite kanë prodhuar prodhime të mrekullueshme që realisht ka pas shumë kërkesa për në treg, por fatkeqësisht për shkak të mungesës së rrugës kanë hasur në vështirësi serioze për shitjen e tyre. Besoj që ky investim që po bëjmë, padyshim do ta hapi dhe këtë dritare për të gjitha dhe bashkë me masat e tjera që jemi duke ndërmarrë me pastrimin e kanaleve kulluese dhe vadice, besojmë që t'i japim një hovë shumë më të madh zhvillimit të bujqësisë në të dyja këto fshatrat. Unë me këtë rast do doja të falenderoja edhe kompaninë Bankers, me cilën kemi pas një mirëkuptim të plot dhe kemi pas një bashkëpunim në këtë investim që po bëjmë dhe jam i bindur që me tillë frym bashkëpunimi ne do të vazhdojmë edhe në projekte tjera me investime të përbashkëta në ndihmë të komunitetit në gjithë këtë zonë të mrekullueshme me atë kompani. Do doja të falenderoja edhe banorët e zonave, të dy fshatrave, me cilët kemi pas një mirëkuptim dhe një bashkëpunim të shkëlqyer që në sekondë e parë na kanë mirëkuptuar, edhe kur ka lind nevoja për prishjen e një gardhi apo të një muri, për shkak të zgjerimit të rrugës, dhe sot rruga që jemi duke bërë është brenda gjithë standardeve të pranueshme. Ju paralelisht jeni duke punuar edhe në rrugë brenda qytetit, por edhe në njësi të tjera. Do të vazhdoj puna gjatë ditës? Absolutisht, unë do të thoshja që sot ky ndofta është një nga 3 kantieret e mëdha që ne jemi duke punuar, krahas kantierit në qendër të qytetit, ku po punohet intensivisht me sistemimin e lumit Gjanica dhe të qendrës së qytetit, po punojmë në rehabilitimin e argjinaturave të lumit Vjos, dhe ky është kantieri i tretë që ne jemi duke punuar. Sigurisht që nuk do të ndalojmë këtu, ne kemi projekte konkrete, kemi një plan të detajuar për vazhdimin e rrugëve rurale, atje ku është ose fatkeqësisht kanë ngjetur me vite pa u vendor, dhe padyshim pastaj që veç rrugëve rurale sigurisht do të vazhdojmë edhe me rrugicat e lagjeve apo sheshet para pallateve brenda në qytet. Shpresojmë që deri në bearin që vjen, sigurisht ne të kemi përfunduar një pjesë të mirë të gjithë këtyre punëve që kemi planifikuar. Kur them brenda bearit që vjen, këtu nuk kam parasysh fare qershorin, sepse sigurisht ne nuk është se llogarit i bëjmë me qershorin. Ne jemi duke zbatuar të gjitha objektivat dhe planet tona që kemi hartuar dhe padyshim që do të vazhdojmë të ecim pavarësisht datës 30 qershor, që sigurisht për ne është një datë e garantuar dhe nuk përbën asnjë problem. Faleminderit dhe juve për bashkëpunimin dhe për pasqyrimin e gjithë punës dhe aktiviteteve të bashkisë. Shumë faleminderit.